Përshëndetje të nderuar televizionistë, rikthejmë këtë javë në emisionin Veting temën e inflacionit. Për fat keq, e kemi prekur disa herë gjatë vitit të shkuar, e kemi prekur edhe gjatë këtij viti dhe na duhet ta analizojmë përsëri sepse prek në mënyrë të drejtpërdrejtë të ardhurat e familjeve, aktivitetin e biznesit. Efekti më i fundit i dukshëm ka qenë rritja e normës bazë të interesit nga ana e Bankës së Shqipërisë, që do të thotë një lajm i keq sigurisht sepse shtrenjton lekun. Çdo të ndodh vijim me inflacionin, çdo të ndodh me kredit, me UAT, me depozitat, me bonot festarit, çdo të ndodh me ekonominë në përgjithësi pas kësaj rritje të radhës së normës bazë të interesit nga ana e Bankës së Shqipërisë. Dua ta bëj këtë diskutim me drejtorin, me kreun e departamentit të kërkimit shkencor pranë Bankës së Shqipërisë, zotin Altin Tajku. Zoti Tanku, faleminderit shumë që pranuat përsëri ftesën. Në intervistën e fundit unë tregova shumë optimist dhe thash që me rënën e çmimeve do të nisë edhe Banka e Shqipërisë të ulë normën bazë të interesit dhe ju that që jo, nuk është momenti dhe keni shumë drejt në fakt. Çfarë shtyu Bankën e Shqipërisë të rrisë përsëri normën bazë të interesit para disa javëve? Po janë pikërisht pritshmëritë, okay, për të ardhmen dhe zhvillimet në tregjet monetare, financiare dhe në ekonomi reale në ekonominë shqiptare. Ne vërejmë që pavarësisht se norma e inflacionit ka filluar të bjerë, ajo ngelet përsëri për mbi objektivin e Bankës së Shqipërisë, që është nivelin 3 plus minus 1%. Shumë larg objektivit. Shumë larg objektivit. Dhe për më tepër, ajo që vëmre është që përtej zhvillimeve pozitive që janë vënë në tregjet ndërkombëtare, ku çmimet e energjisë, çmimet e produkteve ushqimore kanë filluar të bien dhe në një farë mënyre ndoshta dhe janë reflektuar dhe në ekonominë shqiptare, inflacioni së fundi ka dhe një faktor të brendshëm, i cili vjen nga zhvillimet thelbësore në ekonominë shqiptare. Ka një rritje të kërkesës dhe mbi të gjitha ka një rritje të kërkesës për punë. Ka zhvillime të tilla në tregun e punës, të cilat çojnë në rritjen e kostos së punës. Kërkesë e madhe për punë. Janë rritur pagat, që janë përkthyer në inflacion. Natyrisht. Dhe që do të përkthehen dhe më tej në inflacion. Të gjithë dimë atë spiralën e famshme që themi paga inflacion, rritet okay, paga, rritet inflacioni, kjo kërkon rritjen e pagës, shkakton rritjen e inflacionit në mënyrë spirale të vazhdueshme. Banka e Shqipërisë nëpërmjet politikës monetare të ushtruar me normën e interesit, me normën bazë interesit, përpiqet të kujdeset që duke i studiuar këto tendenca të zhvillimeve ekonomike të jashtme, por veçanërisht të brendshme kësaj radhe, të lëviz normën interesit, konkretisht të arris normën interesit, për t'i mbajtur pritjet inflacioniste nën kontrol, në mënyrë që ato të mos shpërthejnë në këtë spiralen paga inflacion. Unë lexoj vazhdimisht, përcjell vazhdimisht relacionet e Bankës së Shqipërisë, kostot e punës thotë dhe pagat, thotë Banka e Shqipërisë. Mund t'na i analizoni si arrisin inflacionin të dy këto faktorë? Por puna është një faktor thelbësor, fundamental, në produktet përfundimtare, në gjithë ato që ne konsumojmë, që janë produktet e shportës. Sa më e lartë jetë kosto e punës, kompanit e ndajnë këtë kosto të rritur ndërmjet fitimit të tyre dhe kostos që u shkon konsumatorve. Pra, një pjesë e kësaj kosto e të punës shfaqet në çmimin final të produktit, i cili tregtohet në tregje. Dhe në këtë mënyrë, rritja e kostos çon edhe në rritjen e çmimit të produkteve. Atëherë, duhet të themi që nga keq rritja e pagave? Jo, nuk është detyrimisht keq. Okay. Për aq kohë sa rritja e pagave shoqërohet me rritjen e produktivitetit, ndoshta i thoshim rendiment, okay, shumë vite më parë. I themi edhe sot. Po, atëherë kjo nuk është e dëmshme, sepse së bashku me pagë rritet dhe prodhimi, ose kapacitet për të prodhuar i punëtorët që merë një pagë më të lartë. Ky është një fenomen që nuk ndodh në mënyrë pam-pam të menjëhershme, është një fenomen i cili gradualisht vjen dhe shfaqet në ekonomi. Në rastet kur produktiviteti nuk rritet në të njëjtin proporcion me rritjen e pagës, atëherë detyrimisht një pjesë e kësaj shfaqet në rritjen e çmimit dhe në inflacion. Kemi pasur një rritje dyshifrore me sa kuptojmë nga raportet e Bankës së Shqipërisë gjatë vitit të shkuar. Si lidhet kjo me produktivitetin, me që e bë të lidhje juve? Në fakt, zhvillimet e inflacionit, okay, vitin e kaluar, nuk kanë ardhur kryesisht si rrjedhoje tregu të punës. Kanë qenë si rrjedhoje e faktorëve të ndikuar nga tregjet e jashtme, kryesisht proceset e pandemisë, sistemet e furnizimit, sistemet e prodhimit globale, të cilat furnizonin të gjithë tregun global, ka qenë lufta në Ukrainë që ka ndikuar çmimet. Së fundmi, në fillimin e vitit 2023, kanë filluar të dominojnë dhe të shfaqen më shumë faktorët e tregut brendshëm, dhe kryesisht tregu i punës. Shikojmë shpesh që ka një kërkesë të rritur për punë, sepse konsumi vazhdon dhe rritet, kredia rritet, investimet rriten, por me sa duket ka një problematik të ofertës së tregut punës, nuk është po kaq e lehtë të gjesh më
punëtor. Dhe rrjedhimisht kjo është faqet në rritjen e çmimit. Në këtë rast, kjo nuk vjen si rrjedhore drejt për drejtë e produktivitetit, megjithëse ka lidhje me të, por vjen si rrjedhore e zhvillime e kërkesë dhe ofertë në tregun e punës. Rritje e kërkesës, po si ka mundësi në këtë klimë ku çmimet janë shumë të larta? Çmimet janë të larta, por çuditërisht analizat, në fakt nuk kemi pse themi çuditërisht, okay. Analizat e ekonomisë reale tregojnë se konsumi vazhdon të rritet. Ne kemi pritshmëri pozitive. Viti kaluar u mbyll me një ose do të mbyll me një GDP që vlerësohet jetë diku tek 4% ta guvernatori në fjalën e vetë të fundit. Po, që është një normë e mirë, është relativisht e mirë në këtë kontekst, në raport me ekonomitë zhvilluara, në raport me ekonomitë rajonit. Dhe gjithashtu ne presim që të ketë zhvillime pozitive në aktivitetin ekonomik edhe gjatë vitit 2023. Presim që rritja ekonomike të jetë pozitive. Për sa kohë ka rritje ekonomike pozitive, kjo tregon që konsumi, investimet, shpenzimet qeveritare dhe eksportet neto natyrisht që rriten. Kjo tregon që ka kërkesë akoma, ka kërkesë konsumatore, ka kërkesë për investime. Biznesin e lexoj vazhdimisht të shëndetshëm, sidomos biznesin e madh. Si ka mundësi që është të shëndetshëm të klimë? Po sepse rritja e kërkesës, rritja e aktivitetit ekonomik natyrisht përkthehet në shëndet të kompanive të sektorit privat. Në kushtet kur ekonomia e hecën, gjeneron pozitivitet, gjeneron rritje ekonomike pozitive, këto, sepse ne pam nga këndvështrimi i, të themi, i prodhimit. Po ta shikosh nga këndvështrimi të ardhur, kjo do të thotë që kjo rritje ekonomike janë të ardhurat të shtuara për bizneset, për faktorin punë, kështu që natyrisht situata e tyre mbetet e shëndetshme. Themi inflacioni i brendshëm këtë moment, por si do të shkojë inflacioni i brendshëm në momentin që qeveria do të rrisë deri në 900 euro pagën mesatare? Jam shumë kurios. Pa, kjo është një pyetje me shumë vend. Okay. Në fakt qeveria thotë që ka një studim, pra ka një studim ku e bazon këtë rritje të pagës. Natyrisht që të jemi sinqert, që të përgjigjem drejt, duhet që të lexoj atë studim. Po besoj që ato presin rritje të produktivitetit të barabart me rritjen e pagës. Dhe ndoshta parashikojnë edhe një, të themi, disbalans që do të vazhdoj të ekzistoj në tregun e punës ndërmjet kërkesës për punë dhe ofertës së punës. Dhe të dyja këto si faktor me siguri do të çojnë në rritjen e pagës, në rritjen e shëndetshme të pagës. Sepse në fakt, qeveria po përjeton një situatë shkëlqyer buxhetore, 400 milion euro shtesë kanë përshtypje nën gjatë vitit 2022, thjesht për shkak taksave të rritura. Taksat e rritura, struktura e ekonomisë, sidomos sektori i jashtëm, ka qenë shumë, ka ndryshuar shumë në favor të ekonomisë shqiptare, duke sjellë flukse valutore gjithmonë në rritje në ekonominë shqiptare. Siç tham, konsumi vazhdon të mbetet i lartë, investimet mbeten të larta, rrjedhimisht kjo të çon në këtë drejtim. Pra ky është një rezultat i natyrshëm i këtyre zhvillimeve ekonomike, natyrisht brenda krizës. Nëse do bënim atëherë një përmbledhje të dy përbërësve kryesor të inflacionit, jashtëmit dhe të brendshmit, shihni rënje të jashtëmit dhe vazhdim të rritjes brendshmit? Pikërisht kjo është dhe ajo që ka thënë dhe e shprehur Banka e Shqipërisë në vendimarrjen e politikës monetare në muajin e fundit. Në momentin kur edhe rriti normën bazë të interesit. Në momentin kur rriti normën bazë të interesit. Nuk ishte një rritje e fortë nga ato të mëparshme. Po, e keni vënë re, e keni vënë re me shumë vëmendje, sepse praktikisht unë deshta thosha më parë që po të shikosh rritjen e kuqinë e rritjes, shpejtësinë e rritjes, madhësinë e rritjes, kjo ka ardhur duke rënë. Qartë. Megjithëse kemi rritje të normës së interesit, është vetëm një sasi kufizuar 0.25%. Për të vajtur në nivelin 3%, dhe si që shprehur guvernatori, tani, tha ai, jemi afër asaj që neve e quajmë si normë normale, pra, të politikës monetare. Ato tash vendos momentin e rënjes së inflacionit në 3% në targetin e Bankës së Shqipërisë, sepse Banka e Shqipërisë ka parashikuar vitin e ardhshëm. Ka parashikuar vitin e ardhshëm, po. Do ta shtyjë, do ta zhvendosë, do ta shtyjë më lart. Po, mendohet që kjo do ta sjellë në objektiv, pra, domethënë, ndërhyrja e politikës monetare do ta reduktojë inflacionin, duke e sjellë atë afër objektivit. Në një farë mënyre, rritja e normës të bazë të politikës monetare ndikon pritshmëritë, pra u thot individëve, u thot bizneseve, sektorit privat, ndoshta edhe i qeverisë patjetër, që shiko, po e rris normën e interesit, prandaj korrektoni pritshmëritë tuaja për inflacionin.
mos i mbani të larta, po ulin në përputhje me këtë. Sinjal, është një sinjal. Kjo është edhe qëllimi, na shpjegoni pak mekanizmin. Po ky është edhe qëllimi. Pra, do të thënë, rritja e normës interesit i bën më të shtrenjta. Shtrenjton lekun, lekun, shtrenjton investimin, shtrenjton konsumin relativist në kuptimin konsumi sot për të ndrejt konsumit në të ardhmen. Rrjedhimisht dhe natyrisht ndikon dhe pritshmëritë. Pra, banka tregon se un jam e vendosur të luftoj inflacionin, që është objektivi im primar dhe kryesor. Sidomos në kushtet kur tregjet e tjera dhe tregu financiar është i shëndetshëm, bizneset kanë bilance të shëndetshme dhe nuk ka problematika të tjera që ta kushtëzojnë këtë politikë monetare. Rrjedhimisht Banka e Shqipërisë rrit normën dhe kufizon në thonjza, sepse nuk është kufizim, po ngadalson të themi ritmet e atyre elementëve ekonomik të cilët janë baza fundamentale e inflacionit. Që ne shikojmë konsumin, investimet dhe natyrisht mbi të gjitha pritshmëritë. Si gjendet kjo mesatarja e përsosur, zoti Tanku, mes inflacionit dhe frenimit ekonomisë? Në fakt, ju keni të drejtë se shumë njerëz thonë që ekonomia është më shumë artë, okay, se sa shkencë, po ju garantoj dhe ju vetë mund ta vërtetoni këtë, që mbas kësaj të themi të mesme të artë, qëndron një punë empirike kërkimore mbi 15 vjeçare, e cila studion në mënyrë rigoroze, fundamentalisht sakt, të gjitha zhvillimet ekonomike me fokus inflacionin, duke parë se si ky tregus i rëndësishëm, që është objektivi kryesor i Bankës Qendrore, lidhet me konsumin, me investimet, me normat e interesit, me kredin, me deficitin buxhetor dhe me gjithë treguset e tjerë të rëndësishëm në kursin e këmbimit natyrisht dhe gjithë treguset e tjerë të rëndësishëm për ekonominë. Bazuar në këtë analizë, banka vjen me një parashikim i cili përfiton gjithashtu nga diskutimi, eksperjenca, përvoja e të themi gjithë punonjësve të bankës dhe bordit, të themi këshillin mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, i cili bën dhe vendimarrjen për normën. Që unë ndjek vazhdimisht. Ju thoni që është merret kjo vendimarrje për të bërë kujdes për kredin, po s'është rritur kredia e keq. Atëherë pse duhet kjo lloj ndërhyrje kështu? Jo, nuk po flasim. E pash 5.1%, diçka. Nuk flasim për kredin e keq, jemi në gjendje të shëndetshme, nuk kemi rritje të kredisë së keq. Po për çfarë bëhet? Kur flasim për normën e interesit, flasim për kërkesën. Pra, ideja është çmimet rriten sepse ka kërkesë e cila rritet më shpejt se sa oferta. Okay. Dhe kërkesa që rritet më shpejt se sa oferta vjen kryesisht nga tre faktorë. Një faktor është konsumi i popullatës, një faktor tjetër është investimet ose konsumi dhe investimet e kompanive private dhe një faktor tjetër është politika fiskale ose shpenzimet qeveritare. Që kërkesa të rritet më shpejt se sa oferta në ekonomi për të shkaktuar rritjen e çmimeve, duhet që këto tre faktor të rriten më shpejt se sa ç'është në gjendje të ofrojë ekonomia. Rritja e normës interesit nuk synon kredin per se, kredin në vetvete, po përpiqet që këto tre faktor, normën rritjes së këtyre faktorëve ta sjellë në një nivel me normën rritjes së ofertës agregate në ekonomi, jo për t'i ndaluar, por për t'i balancuar. Ky është dhe roli i rritjes normës interesit. Po, folët për shëndetin e tregjeve financiare. Si i kemi praktikisht? Tregjet financiare, siç e tha dhe ju, janë të shëndetshme. Okay. Pra, ato tregus që neve i quajmë tregus të rëndësishëm të shëndetit financiar, si, do me thënë, unë do të përmënd normat e kapitalizimit, normat e likuiditetit, e tregues të tjerë të mbikëqyrjes apo stabilitetit financiar, janë të qëndrushëm, janë të shëndetshëm. Analizat 6 mujore, 3 mujore, mujore të Bankës së Shqipërisë tregojnë që qëndrojnë nivellet të kënaqshme. Po ju vetë e thatë që një tregus i drejtë për drejtë, po dhe i tërthort nga këndërshtimi publikut, ku mund të shfaqet kjo, është kredia e keqe, e cila qëndron në nivele të ulta. Vim nga një nivel 25%, jemi në nivelin 5.1% dhe pavarësisht zhvillimeve, kemi kaluar dy goditje shumë të forta, që ka qenë pandemia dhe lufta në Ukrainë, që kanë tronditur si tregjet financiare, ashtu dhe tregjet reale. Dhe sistemi bankar, bilancet e kompanive ngelen të shëndosha bazuar pikërisht, dhe ky është një tregus i tërthort indikativ i këtij shëndeti. Kredia ndërkohë që e shoh përsëri me ritme pozitive. Kredia me ritme pozitive. Natyrisht ndërhyrja e politikës monetare është reflektuar në rritjen e kredisë. Okay. Pra se termat janë shpesh të ngatërrojnë, pra ne flasim për rritje të kredisë dhe shpejtësi të rritjes së kredisë. Okay. Ndoshta shpejtësia në përgjigje të rritjes normës interesit, shpejtësia e rritjes së kredisë ka rënë,
por kredia vazhdon të mbetet pozitive. Ritmi i rritjes së kredisë është ulur, ndërkohë në përputhje me normën e. Por kredia vazhdon të mbetet pozitive dhe ky është një tregus i rritjes së konsumit dhe investimeve në ekonomi. 3% jemi tashmë me normën bazë do ta ndikojë në vijim. Po besoj, patjetër. Do ta ndikoj. Politika monetare ka një diapazon kohor rreth 18 muaj, thon studimet empirike. 18 muaj. Okay. Do me thënë, një vendimarrje e bërë sot vazhdon ta shtrijë efektin në ekonomi rreth 18 muaj. Prandaj dhe neve themi që presim që nga mesi i vitit që vjen, ky efekt të shfaqet më i plot dhe inflacioni të vijë drejt objektivit të Bankës së Shqipërisë. Jemi largë ende, atëherë domethënë do e kuptojmë këtë ndërhyrje tanishme, këtë ndërhyrje dhe e fundit do i kuptojmë në mesin e vitit të ardhshëm. Natyrisht. Po? Natyra e ndërveprimit ekonomik është e tillë. Në momentin që rritet kredia, që rritet norma e interesit dhe shfaqet të themi në normat e interesit në tregun financiar dhe natyrisht dhe normën e kredisë, kjo ndikon kredin sot, për një kredi e marë sot nuk është se jep me njëherë efektin. Pra një kredi e marë sot do të bëjë investimin, do të hidhet në prodhim dhe do të japi efektin kur ky produkt përfundimtar për të cilin kredia është marë të dalë në treg. Ka një periudhë nga momenti i marrjes kredis dhe në momentin e shfaqjes të mora kredin, por kjo ndodh për të gjithë të themi instrumentet financiare. Ndërkohë, rrinte kredia me që jemi, kam parë disa prej produkteve e kanë reflektuar më shumë rritjen e normës bazë të interesit. Që kanë përshtypen kredita fatshkurtra, kredit për natyrisht. Për likuiditete e tjerë. Kjo është vetë struktura e tregut financiar, okay, i cili reagon më shpejt në diapazonin e fatshkurtër, në maturimet e fatshkurtra dhe reagon më ngadalë në diapazonin ose në detyrimet afatgjata. Kjo vjen qoftë për arsye të faktit se politika transmetohet e tillë, qoftë edhe për faktin se normat afatgjata tendojnë të jenë më të qëndrushme. Ato nuk fokusohen në një diapazon detyrimisht 2 vjeçar, ato mund të shkojnë dhe 5, edhe 10, ndonjëherë dhe 20 vjet. Kështu që natyrisht reflektojnë realitetet të tjera nga këndvështrimi i diapazonit kohor. Ndërkohë që më duket sikur bankat kanë qeftë të mbajnë të paprekur kredin hipotekore. Bankat, unë do dyshoja të thosha, kanë qef. Okay. Bankat i përgjigjen zhvillimeve të tregut. Natyrisht kërkesës, ofertës, duke marë parasysh edhe të themi rrezikun apo përfitimet që vjen të themi me një investim në një fushë të caktuar. Dhe rrjedhimisht për sa kohë bankat i reflektojnë këto pritshmëri në normat e tyre të interesit apo në kërkesat që kanë për kredin, qoftë kjo hipotekore apo për kredit të tjera, atëherë tregu është ai që përcakton nëse dëshiron të marrë kredi në këtë drejtim apo jo. Dhe me sa duket kërkesa ekziston, kështu që bankat vazhdojnë të japin kredi. E thash këtë sepse më rezultojnë sikur normat e kredisë hipotekore janë rritur, nuk kanë reflektuar plotësisht kanë përshtypje në rritjen e normës bazë interesi nga Banka e Shqipërisë. Po, sepse janë pikërisht më afatgjata në natyrë. Okay. Janë investime më afatgjata, e tham që investimet afatshkurtra reflektojnë ndoshta më shpejt. Dhe më pas kjo transmetohet edhe në investimet afatgjata. Kredia është një investim minimalisht 15 vjeçar. Përkundrejt një investimi që në fakt nuk është investim, përkundrejt një shpenzimi siç është për shembull overdrafti apo kredia për likuiditet, e cila lidhet me një shpenzim të kryerjes së momentit. Pra, edhe në koncept njëri është investim, tjetri është shpenzim, kështu që edhe normat e interesit reflektohen më ndryshe. Do të kemi shpreje të këtyre rritjeve të pasnjëshme të normës bazë tek ristrukturimi i kredive, tek ndryshimi kësteve për qytetarët, për biznes? Shiko, ne nuk kemi një grafik të që ta tregojmë, okay, por po të vësh re, sepse politika monetare ka qenë në lëvizje vazhdimisht, që nga momenti kur norma e bazë e interesit, norma e politikës monetare bëhet instrumenti bazë, neve shikojmë luhatje të vazhdushme që përfaqëson politikën monetare e Bankës së Shqipërisë, e cila e rrit ose ul normën e interesit. Dhe përgjatë gjithë kësaj periudhe, pothuajse 20 vjeçare ose një çik më shumë, neve shikojmë që të gjithë normat e tregut, pavarësisht natyrës dhe maturitetit, e ndjekin me një besueshmëri të pranueshme normën bazë të Bankës së Shqipërisë. Natyrisht me ndoshta me diapazone kohore të ndryshme, kush më shpejt, kush më avash, por në përgjithësi këto e ndjekin dhe pritshmëritë janë që do ta me të ngjarë, do të reflektohet si që ka pas qenë reflektuar edhe në të ardhmen. Po, mund të vërë vështirësi, po themi shumë familje, shumë biznese, shumë, sepse do të... Sa rritet kësti, zotit Tangu? Dyshoj, raportet në via shumë trasha. Dyshoj për
për vështirësinë. Do të thënë e kuptoj këtë nga këtë. Çfarë? Shiko, ka një diferencë në thelb në diskutimin që neve po bëjmë. Okej. Komenti juaj është shumë i drejtë. Është i vendosur në planin mikroekonomik. Në planin në planin e familjes, në planin e bizneseve. Koncepti i politikës monetare është i vendosur në planin makroekonomik, e cila shikon nga treguesit fundamental të ekonomisë. Po flasim GDP-n, kursin e këmbimit, normën e interesit, në përgjithsinë e ekonomi, ose atë që ne quajmë kurbën e normave të interesit, pra bashkësinë e të gjitha normave për të gjithë maturitetet, nga maturiteti më i ulët te maturiteti më i lartë ose më afatgjatë. Dhe vendimarrja e politikës monetare kryhet në funksion të këtyre treguesve. Natyrisht e kanë vëmendje edhe treguesin mikro, treguesin individual, sepse politika monetare bëhet e tillë që të mos godasi familjen ose njësinë bazë, familjen ose biznesin, sepse në kushte kur ajo goditet, mund të ndikojë negativisht problematikat e stabilitetit financiar. Familja, sepse kisha javën e kaluar, kisha zotin Spiro Brumbulli, kreun e shoqatës bankave, sekretarin e përgjithshëm, i cili më tha, është produkti më i mirë i bankave, që do të them, e kam qejf, prandaj them, është produkti më i mirë, apo jo, i bankave, kredia hipotekore, sepse është kolateralizuar. Është kolateralizuar, zhvillimi i çmimeve ka qenë i tillë që e ka mbështetur këtë kredi dhe të themi dhe shëndetin e saj në kuptimin rritje e çmimit të apartamenteve, rrit vlerën e kolateralit, kështu që i mbulon bankat goxha mirë. Kështu që për këtë arsye ato e vlerësojnë ndoshta si një produkt të mirë. E kanë mbështetur fort bankat këtë sektor, sidomos sektorin e apartamenteve. Çprisnim vijim, duke parë kontekstin e rrit, normave të bazë interesit. Shiko, nuk do thosha që kanë mbështetur fort, kanë mbështetur normalisht. Mendoj që bankat vazhdojnë të mbështesin të gjitha ata sektor ku ka kërkesë dhe ka risk kolateral dhe ku ka një risk të pranueshëm, të risk të moderuar. Kur është i inkluduar? Atëherë, ky sektor shfaq risk të moderuar, po thoni. Po, edhe kështu e perceptojnë bankat, natyrisht bazuar në zhvillimet e deritanishme, bankat ndoshta e perceptojnë, pra rritja e vlerës kolateralit e perceptojnë këtë si një risk të moderuar. Natyrisht është e rëndësishme të shikohet nga e ardhmja. Qartë. Sepse zhvillimet në tregjet financiare, zhvillimet në vlerën e atyre që ne i quajmë asete, mundet të themi duhen mbajtur në vëmendje sepse këto zhvillime mund të ndryshojnë, mund të qëndrojnë kështu si janë pa pësuar njëri tjetrin dhe këto jam i bindur që bankat i shikojnë me vëmendje edhe i ndjekin, të themi, dhe i shfaqin kryesisht në ato tregusit e ofertës, tregusit e çmimit apo jo çmim të ofertës për kredi, duke i shtrënguar ose duke i liruar në varësi me këto zhvillime në tregjet financiare. Po bëhen përsëri optimisti tek intervista e shkuar dhe nuk ndolen parashikimet, gjithsesi unë jam gazetar dhe s'kam asnjë kompleks. Po ne duhet të jemi optimist. Unë si person nuk kam asnjë kompleks që të bëj një pyetje gabim siç e bëra, mund ta uli apo jo normën bazë banka që ishte pa vend në atë moment. Gjithsesi, po rriten tashmë diçka normat e interesave të kredive, hipotekore po themi. Pas 2 vjetësh kur Banka e Shqipërisë normalizon normën bazë të interesit, gjitha do ta ndjekim përsëri besnikërisht duke ulur normat kostet e kredive? Po, besoj që po. Do me thënë, eksperienca anekdotiale, do me thënë, që të shkojmë grafik, por dhe eksperienca e strukturuar empirike, pra studimet e strukturuara empirike, tregojnë që normat në përgjithësi të gjithë normat, diapazojnë normat të tregut financiar, e ndjek normën bazë të politikës monetare. Por që të ndodhi kjo, të mos të harojmë, do të duhet që inflacioni të bjerë nën objektivin e Bankës së Shqipërisë, 3-1%, dhe do të duhet që aktiviteti ekonomik të reduktohet, të shkojë, pra, unë nuk do të thosha të shkojë zero, por ne duhet kemi një output gap negativ, që do të thotë potenciali GDP-ja aktuale të jetë më e ulët se potenciali i GDP-së ose prodhimit në ekonominë shqiptare. GDP të më fali, produkti i përgjithshëm. Brendshëm bruto s'ka problem fare, se e kuptojnë qytetarët, mos keni merak fare. Depozitat? Po, janë një tregus shumë i shëndetshëm i tregut financiar shqiptar. Prapë kemi pasur ardhje, treja.
Më fal? Prap kemi pasur prurja të reja depozita gjatë vitit 2018. Natyrisht. Dhe pse ka qenë një vit i vështirë? Well, ka qenë një vit i vështirë, është e vërtet, për mos harojmë, kemi rritje ekonomike. Rritje ekonomike nuk kupton të ardhura të rritura me pozitive, rrjedhimisht depozita të rriten. Mos të harojmë që ka një po të shikoni statistikat e bilancit pagesave, duket që ka edhe një rritje të prurjeve nga jashtë. Eksportet sidomos të shërbimeve janë rritur. Flukset financiare për investime, apo ndoshta edhe për tregun e pasurive të paluajtshme janë rritur, dhe kjo e gjitha reflektohet natyrisht edhe në rritjen e depozitave. Krahas zhvillimeve të brendshme në ekonominë shqiptare. Dhe kemi pasur edhe ndryshime në tregun e normave të interesit depozitave. Kemi pasur rritje sepse bankat kanë hyrë në konkurrencë me bonot dhe sarit. Gjithsesi, këto do të analizojmë më njëherë pas një ndërprerje shkurtër publicitare. Na prisni, kthehemi më njëherë me zotin Altin Tagu.